Prokuroria e Sarandës kërkon caktimin e masës së sigurisë arrest me burg me afat 45 ditë me qëllim pritjen e aktit të ekspertimit për shtetasin Ermal Fata i dyshuar se mund të jetë ai personi që ka goditur për vdekje me skafin e tij, shtetasin ruse 2 ditë më parë në Ksamil. Prokuroria i bazon dyshimet e saj, pasi në elikën e skafi që drejtoj pa licens nga Ermal Fataj, u gjetën disa fje floku të njashme për nga njyra me ato të viktimës 16 vjeqare. Por, për kundër dyshimeve të prokuroris, drejtu e si skafit ka muhuar që të jetë aji autori në gjarjes, duke u shprur se nëse do të ishtë aji personi që kishtë e goditur adoleshenten, do e kishtë e ndjerë momentin aksidentit dhe do të merte masa për të ardhur në ndimë. 16 vjeqarja ruse me inicialet kërë kishtë hyrë në detë me nënën e saj, por të iksa është lerguar nga jo. Kanë qënë disa pushues të tjerë të cilët kanë parë se si 16 vjeqarja plus konte në ujë. Pushuesit ka njoftuar policin, e cila pas i ka shkuar në vendin e njarës, konstatoj se emitura kishte plag në kok dhe në pjesën ansore të trupit. Pas dyshimeve se vdekja e saj kishte ardhur për shkak të goditjes nga mjetët lundruese, blute e sarandës kanë ushtruar kontrolën në të gjithë mjetët lundruese dhe nga jetimet u gjetën fje floku të njashme me ato të viktimes në helikat e skafit të ermal fataj. Pas kësa e njarje, policia e Sarandës njësi një aksion masiv në dajmjetëve lundruese, ku mësot se deri tani janë blokuar 64 mjetë, skafe e motorui në plajët Sarandë e Ksamil. Mjetët e blokuara janë kruesisht skafe me motorui. Policia e thase dhe të bëjë kontrolin e dokumentacionit të dhe gjithë këtyre mjetëve, pasi në plajët e vendit ton shumica e këtyre mjetëve lundrojnë pa dokumentacionin e regullë të ligjorë. Një aksion i tilë mësot se dhe të shtrihet në të gjithë vendit.